sigurisht që futbolli shqiptar do të fitojë shumë. Ai iku, ashtu si ikin për herë të mëdhenjtë, shumë shpejt, pa lëmë të mira, pa zhurm, por duke lënë pas shumë dhimbje. Pas një ataku kardiak në orët e para të së shtunës, rrugtimi 58 vjeçarit Fadil Vokri me jetën, familjen, miqt, me ëndra dhe me dashurinë e tij për futbollin u ndërpre në mënyrën më të beft dhe më të nxare. Të dielën e gjithë Kosova përmes lotëve dhe idhërimit të pamat e përcolli drejt banesës së fundit birin e saj. Atë të madhin Fadil Vokrin që tashmë emrin e tij e ka gdhëndur me gërma të arta në panteonin e përjetësisë. Ai është shëndruar në një legjendë të futbollit mbar shqiptar dhe do të na ndjek kurdo herë nga pas. Vokri është njeriu që bashkoi dy vendet, është pioneri që bashkoi futbollin kosovar me futbollin shqiptar. Në vitet 80, edhe pse të ndarë padrejtësisht dhe jetonim në dy vende armike, rinia shqiptare atyre viteve nëpërmjet televizionit ndiqte kanalet e censuruara jugoslave dhe ja dilte të shikonte dhe të shijonte magjinë që falte në fushën e futbollit skuadra e Prishtinës së Vokrit me shok, teksa do të mundte Crvena Zvezdën e Beogradit. Lë më pastaj kur Fadili kaloi në radhët e skuadrës së Partizanit të Beogradit, apo u bë kosovari i parë që luante në radhët e kombëtare së ish Jugosllavisë. Më kujtohet mirë 16 shtatori vitit 87, kur flamurtari i Vlorës do të luante ndaj Partizanit të Beogradit në turin e parë për Kupën e Evropës. Ishte një ngjarje e veçantë dhe një ndeshje me emocion, sidomos për të. Në atë duel kaluam ne, pas golit të famshëm të Kushtës të shënuar në Beograd. Në vitin 87 Vokri u shpallë futbollisti më i mirë i ish Jugosllavisë. Ai ishte jo vetëm një nga lojtarët më të rëndësishëm të Partizanit asaj kohe, por edhe një nga titullarët e kombëtarës së këtij vendi, duke lënë gjurmë me golat e tij në arenën ndërkombëtare europiane. Në vitin 99, me ndihmën e NATO-s, të nxitur nga administrata amerikane e presidentit Clinton, Kosova do të shkëputej nga regjimi anti-shqiptar i Miloševićit dhe do të fitonte më vetësinë. Aso kohe, edhe Fadil Vokri do të braktisë Francën dhe do të rikthehej në vendlindje. Për një dekadë në kryet e Federatës së Futbollit të Kosovës, Vokri jo vetëm që do të punonte plot për kushtim për zhvillimin e këtij sporti në trevën e vendlindjes së tij, por do t'i arrinte ta ndërkombëtarizonte atë. Fadil Vokri ishte njeriu që do ta bënte futbollin kosovar pjesë të familjes së UEFA-s dhe FIFA-s. Për këtë, ai nuk do të harrohet. Ky është goli më i madh dhe më i rëndësishëm i jetës së tij. Mirëmbrëma dashur miq, një elegji e Bashkim Tufës dedikuar këtij futbollistit madh shqiptar që na la para kohe. Profesor Kabo, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Një reflektim nëpër procesin sportiv kërkohet nga ty. U trishtuam shumë sepse ishte e parakoshme. Më pëlqeu ajo që tha në fund të redaktori, goli më i bukur, se në një farë kuptimi goli thon edhe qëllimit në jetë. Nëse ke një qëllim, në anglisht ka mund të përdorë edhe kjo fjalë gol. Jo vetëm skor që shënon. Futja e Kosovës në UEFA dhe në FIFA te i kaloi në një farë kuptimi diplomacinë ndërkombëtare e cila nuk është në unison për ta njohur shtetin e Kosovës dhe shumë prej tyre po e pengojnë antarësimin e saj në organizatën e Kombeve të Bashkuara. Në vitet 80 ne ishim të dashuruar me futbollin këtu edhe andej. Këtu flitej për një të madh Panajot Pano, atje flitej për një Fadil Vokri, e kam ndjekur edhe në Francë. Por ajo që vlerësoj ke ky njeri është personaliteti i formuar. Mënyra e butë edhe shumë e qetë e komunikimit, seriozitetin në ato që thoshte. Pra, për te fushës futbolit, a i konfiguron të një vlerë të rëndësishme kombëtare të historisë 50-ve të fundit të kombit shqiptar. Mbase, inkjen ne nuk e ndalim dotë, por për cilja në banesën e fundit ka ndodhë në një ditë të shënuar. Dje ishte 10 qershor. Ishte 120 vjetori i lidhjes Prizrenit. Mbase edhe ky iku si një rilindas modern për një të ardhme tjetër të Kosovës e të Shqipërisë. Kosovës që aspiron për një njohje më të gjerë, të Shqipërisë që aspiron për antarësim në Bashkimin Evropian, edhe së bashku me pjesën tjetër të ADD-ut me Kosovën, pse jo shumë shpejt, Kosova në NATO, Kosova në Bashkimin Evropian. Do të mbetet i pashlyer në memorin e të gjithëve, të sportdashëve, të medias, ju keni një pasuri të rrallë me intervistën që ju ka dhënë, të njerëzve që merren me futbollin, si Peço, Bushi, e tjerë,
sepse edhe në fushën e sportit, njeriu ka nevojë për modelet. Qartë, qartë. Fadil Vokri është një model i pashlyshëm. Ke familja patjetër dhe ke kujtimi i të madhit Vokri, shkon edhe procesi sportiv, dashur miq, kështu që nisim sot, kur na duhen vetëm 3 ditë nga botërori, një ngjarje hidhur, por që mund ta kthehet në forcë. Ftuar special në një mbrëmje si kjo, kemi Mikeshën tonë që na viziton rrallë, por sa herë ka erë botërore, gjendet me ne Laila Pernaska, që ka vetë një emër të mrekullueshëm, po ka një mbiemër të jashtëzakonshëm për futbollin shqiptar. Klasi tifozi Lir Pernaskës, po ka lënë gjurmë të forta në futbollin shqiptar. Ka lënë gjurmë Lir Pernaska. nuk shlyen. Tani si do jetë muaj Laila Pernaskës pa Hollandën hym direkt në atmosferë botërore sepse asnjë minutë për të humbur. Lezeti ka hik. Derisa i ka Hollanda. Shpresa ishte deri në fund, po ishte pastaj ndeshja me Suedin që e vulosi që nuk hynte dot. Megjithatë, si ndjekse e hershme e futbollit, sidomos e kampionateve të këtij niveli, veç Hollandës ndjek e qardhje që s'është dhe Italia, por ama kanë Francën. Jo! Laila Pernaska tifozë Francës. Kujdesi që është lajm, ka rrezik është lajm në rrjetet sociale, ëh? A dheu jemi dytë? Kam jetu 5 vjet atje, se kam bërë studimet i Birkalin Paris. Kështu që jam shumë arsye që më lidhen me Francën. Që ka lidhje fort. Po, në 98-ën kam qenë atje, kam ndjekur një pjesë të kampionatit atje, kështu që janë lidhje të forta që më çojnë ke Franca, edhe për arsyen që është në formë të mirë tash. Dershon ka bërë një ekip që pretendon fuqishëm. Ne kemi një sot është një ditë që ne do hyjmë pak në atmosferë botërore, do hyjmë pak ke historiku dhe ka momente interesante Hollanda, po do na shpjegosh pak me 74, 78 finalen e Spanjës që jori gati. Po ka një ditë tifoz sot i lidhur me botërorët që dhe ai na viziton në momente të tilla, që ndoshta është i gëzuar për mungesën e Hollandës, se sa herë fillon botërori thotë këtë vit jemi favorit. Zoti Civici, tifozi anglezëve. Pse keni këtë, ju tifozë anglezë gjithmonë thoni që ky është edicioni jonë botëror, pse keni gjithmonë, pastaj tak, njërë albitra të njërë? Kemi ka gjithë që e presim, në fakt mas 66-ës, deri diku 68-ës dhe 70-ës, ku Anglia ishte vërtet majët e futbolit botëror, duke si kur gjithë lavdia futbolit anglezë ka lojë më të e përta ekipet që nga Liverpool, asaj kohë, Manchester United, deri sot, dhe fatke siç në disa kampionate botërore, ekipi ose ka qenë hije, ose ka qenë i përfaqësuar fare. Që unë e kuptoj Lelën se çfarë ndjen që nuk e shikon Hollandën e saj, por nga ana tjetër mendoj që me këto ndeshje që kemi parë, por dhe gjithë procesi kualifikimit këtë vit Anglia me siguri që do jetë një nga ekipet pretendente. Kështu që ti do na shoqërosh gjatë suksesit anglezëve. Patjetër. Urojmë të jetë gjatë kjo shoqëria jote si një. Me Anglinë je gjithmonë me dorën në zemër, por besoj që si vjet ka shumë shenja që mund të shkojë larg. Ska se si të mos jetë prezant gjatë një botërori, kur na mungon edhe 3 ditë ne fillojmë një super show këtu në Top Channel, Arena Sport, Peço. Vjen Enkas për këtë event të rëndësishëm, jo si tifoz një skuadre, por si analist i ynë permanent, vjen bashkë me feshën e tij, ju e dini që Peço është njëri dhe feshën ndërkohë, përveç se dhëndri shqiptare, ka marrë gjithë ato tipe, dhe korespondenti i procesit në Zvicër është tashmë fiks. Peço, do doja fillimisht të përgëzoja për një punë të shkëlqyer që ke bërë ke Bazeli 21 vjeçar. Ju jeni trajneri i Bazelit. Vend 4 në Zvicër dhe na bëhet domethënë një kënaqësi e madhe, jo vetëm se një shqiptar drejton, por edhe ju personalisht. Si arritet në këtë sukses, la qenë të tillë? Po, jo vetëm kjo, edhe përfaqësimi në Jas Ligë ishte shumë i rëndësishëm dhe që ishte fjalë një nga arritjet më të mëdha të ekipit. Champions League të ri pra, Jas Ligë. Pikërisht, dolëm më parë nga brava ekipeve si Manchesteri, Benfica, CSKA e Moskës. Kështu që kemi patur një edicion shumë të rëndësishëm. Kampionati vend 4 duket shumë pak sikur është jo në një pozicion i lartë shumë, por duhet të kujtoj që ne luajmë me një ekip të rinj në një kategori në një ligë amatore, ku luajmë kundra ish profesionistëve, lojtarë me shumë eksperiencë. Alban Bushi e pa vetë me sytë e tij kur erdhi në Zvicër, nuk është aq e lehtë për të luajtur kundra këtyre lojtarëve, një atë patëm një kampionat shumë të mirë, një fazë dytë shumë të mirë. Lojtarët janë zhvilluar gjithë, kanë bërë një zhvillim më se normal. Shumë të atyre tani kanë firmosur edhe kontrata me ekipin e parë ose edhe me ekipe të tjera në Zvicër, gjysmë profesioniste, kështu që ky është qëllimi i punës sonë. Për botërorin pastaj do na flasësh gjëra gjatë. Alban Bushin e prezantove, Mister, trajneri U21 shqiptar. Sot realisht vjen mbas suksesit të tyre miqësorëve, se pavarësisht se ishin miqësorë, ne na shërben shumë për të parë si kontingjentin e shpresave, po edhe për të parë ata elementët që na duhen për ekipin e parë. Si u mbyllën këto dy ndeshje, Bushi?
Është më rëndësishme kjo që thatë ju në fundë, se ajo që thatë në fillim sukses. Mendoj, ne shemi sori, me gjithë se ne një e humbëm, një e fituam, një dole barazim. Kështu që dole barazim total. Për gjithë se si unë mendoj që ishte një grumullim që avleti, sepse u grumullua me datë 24 deri me datë 8. Një grumullim 2 avor, ku testuam gati 36 lojtar. Një 7 lojtar ishin për herë të parë në këtë grumullim, ku besoj se i fituam. Ishin datlina 98-99, që do t'jem për sezonin 2019-2020. Pra nuk ishte kjo kombëtare aktuale që do të luajnë shtatorën tetor. Po thotë gjithë lojtarët që morën pjesë, 80% lojtarëve do të luajnë për sezonin 2019-2020. Gjelëm shumë të kënaqur, fituan 5 futbollist, të cilët shumë shpejt do të jenë dhe pjesë kombëtare sa mendoj unë. Kemi dy ndeshje të rëndësishme me Spanjën. Kemi me Spanjën shtator, në Spanjë dhe në tetor në Tiranë. Na thyni një mbiemër Bushi që do ta që mendon ti që ke pikasur që do ta kemi nga shtatori ende. Ja, ja, shumë. Një shumë, unë mendoj. Apo dy se ti. Jo, janë shumë, sigurisht janë shumë. Ke frikë se mos shkakton në skuadër edhe? Jo, nuk absolutisht, jo, sepse ata janë gjithë profesionistë, gjithë luftojnë për të arritur sa më lart, por janë shumë sepse siç qelloi edhe me Panucci që mori gati 5-6 lojtarë ekipi para, konstator pritet marrë akoma më shumë. Kështu do të ndodhë edhe mas 2 vite, mendoj unë që do të marrë sa më shumë. Ndërkohë do na japë ca momente edhe për ti e ke një skuadër në zemër botërore kur mungon Shqipëria. Nuk është më sekret. Atëherë që kam Brazilin, ne kemi qenë gjithkohës me Brazilin deri në moshën 16-17 vjeç, kam bërë shumë tifozik për Brazilin, bile herë edhe qanim. Pastaj duke filluar vetë për domethënë sportin, futbollin, filloi të ftofte pak ajo sepse mendoja gjithmonë për ekipin ku luaj dhe nuk kisha më tifoz. Një tjetër kombëtare e madhe mungon në këtë botror dhe një tifoze speciale e saj. Eriselda Levana e vjen në studion ton, mi mbroma dhe mirë se ka. Mbroma. Skuadra ime. Po, mendova se do thoshe Gjermania. Gjermania e ke të dytën. Vetëm the që po mungoj Shqipëria e kam problem se normal, është e para. Si e shef si tifozë këtë mungesën e Shqipërisë në si e mësuar pak me Shqipërinë tani nga europianë. E mësuam nga europiani, po gjithsesi më vjen të përsisht keq, po. Ç'ti bësh? Kam Gjermanin të paktën, do ta shikoj me kënaqësi. Si rezervë. Po. Rezervë. E ke ndjekur shpresën e Bazelit? E ke ndjekur këtë skuadrë? Po, kam parë rezultatet. Dhe i përgëzoj të dy trajnerët pasi kanë arritur rezultate shumë të mira. Dhe po mendoja që kombëtarja shqiptare, duke qenë se ka tendencë gjithmonë të zgjedhë trajnerë të huaj, pse jo? Shumë mirë ne shikojmë që trajnerët tanë shqiptar kanë arritur suksese, pse mos jetë një shqiptar? Drejtimin e skuadrës. Ja, ke dy çuna këtu. Pikërisht. Ose të dy bashkë do ta marrësh këtu. Ore, atë zgjidheni ju. Bo, stop. Erdhi pyetje nga Facebooku direkt. Ja, pa kursyer. Pyetje nga Facebooku për kë bën tifozik në kampionatin shqiptar Eriselda. Pyesin tifozë shqiptar. Ke një përgjigje? Po. Partizanin. Tifozë Partizanit. Iqini gjithë kuriozitetet. Kështu që shqyrë që nga këtë një tifozë Partizanit dhe ka javë që nga vjetë të tifozët Korçës. Gjithësësi edhe Flamurtarit. Mos e lë pas. Se Flamurtari ishtë? Me Partizanin jam afeksionuar nga baba im, se që e vogël që koja ndeshit me të dhe e donë të jashtë masës i skuadrë. Po Flamurtari? Flamurtari kam pasur diska tjetër për staj më personale. A që je gjithë? Pa. Do nga të regoj gjatë emisionit. Qarë loj trajneri është Alban Bushi? Portieri i kombëtarës e mban një mund shpresa që të gjithë se si feston të golin. Po të kemi rast të shohim që tani. Prita shohë që kemri se ta rova. Selmanin marë burë që... Gentia Selmani, mutun këta qunat që vinë këtu. Gentia Selmani, falë, Gentia. Kërkoj ndjes. Qalu i treneri është Bushit, lute? Për e burë në sikleta një ato. Këmë dhe tani. Êshtë luftarak, është kërkus, është liberal, bërë muhabeti me ju. Kërkojnë gjithmonë që... Prepotent. Êshtë prepotent. Qaloj, është si Panucci. Ja, ku kemi Selmani ndërko, mbas momentit të golit. Kjo është shumë e bukur. E, na ka knaqë pa maske. Selmani, ke i përgjigje shpejt e shpejt? Apo, bëhet që këtjevin ose thujnë? Përsoj, është një trajner që kërkon gjithmonë që ne nxjerrim maksimumin, të jemi gjithmonë përqëndruar dhe të zbatojmë detyrat që ai na jep. Por, e rëndësishme është që të japim maksimumin për fanellën, për kombin tonë, për Shqipërinë. Okej, do kemi gjatë emisionit sot, se ka dhe ca zëra për një transferim të fundshëm në Francë. Janë sekrete, nuk janë sekrete? Se do vi pyetjet për ty nga Facebooku sa e ka rrogën. Sa herë bëhet fjalë për transferimin e pyetin për rrogën? Mos e jep për momentin. Në Francë apo këtu? Për Francë. Për Francë, për Francë. Botërore të shumë miq, zhvillohet në Rusi dhe ne nuk kemi, si mos kemi në studio sot, një arkitekt rus që jeton dhe punon në Shqipëri. Aleksej Kutinov. Aleksandr Kutikov. Ej, stop, ja shive kujek, Aleksej. E pas kërgjurë si në laps. Pse Aleksej këta ty, pse të nga të ruen? No, unë ndryshojt e tjetër letra, bat nuk e di këtu. Okej, shive. Falim derit. Për? Për ftesën
për programit procesi sportiv. Po. Në ratë të duja, unë duhet të përqizoj gjitha... tifozët. Po, gjitha tifozët me të filimit të mbarë kampionati. Batrori? Batrori, po. Sepse kjo është event historik. Mera të blogun, qa që i blogun të redzo? Po, këtu. Qa është shënime antë tua? Po, është... Qeqik, nuk ka rusë pa shënime, këthe. A zhënë se gjithë filme kompjuter këta. Këthe, këthe t'i shovi kamera. Shime në Stereolabs. Po, me Stereolabs. Po, po, po. Klub, vazhdo, ledzoj lirë. Kjo është, unë ledzur për para internetën. Kjo është event historik, sepse nuk vetëm për Rusi, pa për gjithë botëm. Sepse, pasi është e heri pare, gjë zvillohet kampionatin me Europa Lindore. Plus, kjo do vi 12 stadionet me 11 qytetet që a lokalizur në pjeset aziatik e në pjeset evropiane. O, po, e bukur dhe kjo. Këto. Ka pasur një evropian në Poloni dhe në Ukrajinë. Jo, po botëror jo. Botëror, po, nuk një forë për botëror e bukur kjo. Po, është interesante se është një vënd që nuk është komplet evropian dhe jo pak në aziatik. Aziatik se ta është një vënd me disë Europës dhe Aziz. Tjetër, arkitekt. Po, Rusia investoj shumë në ekspektu se 1 milion turiste për 3 ditë, për 4 ditë total, vetëm turiste nga jashtë, nuk është nga Rusia, nga Ukrajina, nga tjetër pjesë. Për botërori, për botërori. Ministria raportor dhe 220.000 punë i ri... Vëndë të reja punë? Po. Këtu ja kemi futënëve. Kemi qikë më shumë. Bëtë sinqërisht, futbol për ruset kjo është pak sport dramatik. Sepse për shumë vit nuk fitu se asnjëherë. Serios, vetëm periodi komunizmit. Po, dhe atërë, jo, dolin finale, po, nduket se fitu në Europian. Europian e parë, po, shumë tërë. Në Hollandën, me Hollandën, ka dhe tëtëtën me Hollandën. Kjo është akcidentalisht. Po. Oke, ti për qa mërë është në Tiranë, i arkitekt. Po, arkitekt. Qa loj arkitekture bënë? Unë përdojnë të kompanija me gjate me bukur këtu të Balkanet, Dea Studio. Po, e qa bënë atje? Arkitekt. A, Dea Studio, po që fanë. Po, qa bënë aty? Jam senior arkitekt. Qa dhe thotë, qa ke bërë të një nga këto kullat që janë tani në Tiranë? Po, po, e kështë e le kullat, bët mbaroj një projekt që filloj për pare 6 vjetë të Maliq Ruset, teatr Dimitër Orgoçka. Do rekonstruoj. Ndërtimin e teatrit në Korç. Po, nuk në Korç, në Korç kjo mbaroj. Në Maliq, ka një qytet Maliq. Në Maliq, një qendër tjetër kulturore në Maliq. Bravo. Pyetje për ty, arkitekt. Po. Në rast se ti do bëje stadiumi që Mëllstafa arkitekturën, do bëje me ku apo pa ku? Shife, arkitektur kjo është nuk është vetëm vizualisht, sepse ka funksion. Do ku, do vi ku. Pa ku, s'ka funksion. Kjo është vetëm... A që ke pa mafiosi këta tonët. Oke, arkitektorishtu. Na ka ngelur, të futim në të shërë botërori. Profesor, do të kapim i qik nga në lirike. Do me thëmë. Do dhe lirizm këtu, a? Do du pak lirizm, sepse ne dikur me rusët do më dimoj dhe Lajla. Kjo pas mardoni si më të mira, pas taj u prishëm. E di që amaj më personajsh nga Rusia, atër e kur quen me rogja që i tharur shovit e ke gabim. Kjo më ka ngellë mëndje, në fëmirin time të hershë. Në 6 vjetën, sa vjetës kështë ndjetën? Jo, me të ledzuar e kam. A, me të ledzuar. Po, puna është që na të regoj që i këto lirjet e vjetëra të hershë, që ta shofim e shumë shkur, do të bëjmë një historik të mardonjë. Pasta e dhe ti profesore dhe Lajla. Për mënda dje lidhje në Prizrenit, lidhje e Prizrenit ka ardhë në basë luftës ruso-turke dhe paqja e Shën Stefanit. Pra, po hymë ke historia kur tentohet për të krijuar shteti shqiptar. Qartë. Mardhënjet e para diplomatike janë kërkuar në 24-ën. Ka qënë tetor 24-ës kur Noli uthtoj në Itali dhe takoj atje ambasadorin e bashkimit sovjetik, nëse më kujtohet mirë emri Veronov. Po, në qëfë se e kam gabim, ju kërkojnë ndjesë. Dhe u vendosë që të kryoshën mardhënjet diplomatike. Në fillim të djetorit 24-ës vjen këtu ambasadori bashkimit sovjetik në Greqi, sepse mendoj që për efekt territorial, ajo ambasado të ambulonte. Edhe ranë në një mëndje. Në djetor, po nga rusët prishet kjo punë, sepse një pjesë të forcave të Vrangelit vinë nga Jugoslavia dhe sielin Bretin Zok, largohet Noli, në fillim a ishte president, pasaj 28-ën bëhet mbret, kemi dhe 90 vjetorin e mbretërisësh, këtë vit. Në 34-ën, Bashkimi Sovjetik kërkon vendosjen e marrëdhënies diplomatike dhe pranohen nga Mbreti Zok, që vazhdojnë deri në 39-ën. 39-ën, Shqipëria pushtohet nga Italia, Italia ishte kundër Bashkimit Sovjetik, largohet ambasada.
Në fund të luftës dytë botërore vjen përfaqësimi ushtarak këtu, i cili në barim të luftës kthehet si një lloj përfaqësimi diplomatik. Por zyrtare është dhjetori 46-s. Qartë. Edhe atëherë ishte një president me emër Nishani, po jo Bujar Nishani, Omer Nishani. Omer Nishani. Paraqiten letrat kredenciale dhe hapet përfaqësia diplomatike, këta, e cila kthehet ambasadë në 56 dhe largohet në 61-shin, sepse në 60-ën në konferencën e 81 partive në Moskë, Enver Hoxha del kundër Krushovit, planit tij për bashkëtesën paqësore me imperializmin, akuzohet si një kokfort, si njëri luftnzitës, i gjithë problemi ishte se po atë vit në qershor ishte Kongresi Partisë Komuniste të Rumanisë, po? Dhe ne merrim pjesë me një delegacion. Në mënyrë krejt papritur, jepet një material i sovjetikëve kundër Partisë Komuniste të Kinës. Ky thotë janë shkelur normat e bashkëtesës në kampin socialist, ne nuk mund mbajmë qëndrim kështu pa u njohur me mendimet të dyja palve dhe mbron palën kineze. Në këtë shkopi në dervitet 60, çfarë janë ato që kemi përfituar ne në fushën e baletit? Ah, po, turin ke çasë. Kishin jeta politike. Jeta politike. Ka shumë jeta shpirtërore. Ti e di që ne na pëlqen futbolli si dar. Mbas luftës dytë botërore dhe sidomos mbas prishjes me Jugosllavinë, po? Klasa e re e teknokratëve shqiptar u krijua në lindje. Shumica në Bashkimin Sovjetik, në Hungari, në Poloni, në Çeki, në Rumani, edhe në Bulgari. Në qovë se ne themi që babai muzikës shqiptare është Çesk Zadeja, a i është një student i Shastakovicit, i cili ka qenë nga kompozitorët më të mëdhej, dhe ajo, a i valsi i Shastakovicit është i mrekullueshëm. Me kemi parë dhe ke filmi me sy plotësisht të mbyllur të Kubrikut. Po të marim në fushën e baletit. Në fushën e baletit ne kemi pas Agronalin edhe një balerin tjetër që s'më kujtohet emri tashi për fat të keq të tij. Jo Panajot Kanaçi. Jo, sepse gjithmonë Miltjav Papa, që kanë studiuar atje, të cilët kanë studiuar atje me Rudolf Nurijevin. Rudolf Nurijevi është koreografi dhe balerini më i madh i gjitha kohërave. Bukur fare. Që është nga Rusia. Fatos Arapi pastaj çan thë? Jo, Fatos Arapi nuk ka thënë. Jo, ngatrova. Jo, një tjetër është një shkrimtar. Këta tash nuk po. Ka qenë atje. Kadareja kanë qenë atje, Dritroa Golli ka qenë atje. Nga përkthyesët më të mirë i kemi pasur të rrisë. Pra kemi momente të rëndësishme historike me tash ti për brezin ton dhe të profesorit dua të them diçka. Ne natko lexonim letërsinë franceze, po, kemi një frankofone këtu. Pra, Laila do na thotë. Ishim të pasionuar pas Victor Hugo-it dhe Balzacut, po, por ne kemi qenë të inamoruar me Sholohovin. Mihail Sholohovi me Doni i qet ka qenë shkrimtari i preferuar i brezit. Do me thënë, dashuria që bënte Aksinja me Gregor Melehovin ka ushqyer të gjitha ëndrat e brezit tonë. Fati njeriu, tokat e çara. Pastaj filmat i 41-ti shtektojnë krillat. Pra ka pasur një adhurim për kulturën, traditën edhe kontributet që ka dhënë populli rus në fushën e kulturës dhe të artit. Pra ka një do historike, diçka në këtë aspekt. Tani jemi rusi, kështu që pretekstet e futbollit, po tani do hyjë të gjitha. Do të zhvilloj. Pjesërisht jam dakord me profesorin sepse natyrisht në atë kohë Shqipëria deri në vitet 60 ishte e lidhur ngushtë, si thosh, pol orientus kishte Moskën edhe Rusinë përgjithësi dhe gjithë kampin sovjetik. Po dhe mas prishjes vitet 60 nuk është se ne u lidhëm me Perëndim. Në farë mënyre jehona e atyre që kishin studiuar e literaturës e gjithçka vazhdoi deri në vitet 80. Mas viteve 80 vërtet ne u kthyem drejt një kulture më perëndimore, më franceze, më amerikane me radhë. Shqipëria deri në vitet 80 ne shikojmë ndikimin dhe efektin që ishte shumë pozitiv, pavarësisht se ishte i detyruar dhe i orientuar dhe nga politika për të qenë atë krah. Po dhe son Tiranë një pjesë arkitekturës atyre viteve, shallvaret ose komiteti qendror, se do janë pjesë e asaj. Edhe pallati i kulturës. Pallati i kulturës, shumë vepra inxhinierike, muzika, shkrimtare, në farë mënyrë edhe shkollat. Hidrocentralet e para janë vepra inxhinierike. Edhe shkollat e para të futbollit. Pra, në farë mënyre duhet pranojmë një gjë që bota 3-4 pole ka maksimumi ku prodhohet kulturë, ku prodhohet njohuri. Një nga këto ishte. Dhe një nga këto është dhe Rusia, dhe vazhdon të jetë dhe sot. Pavarësisht nga gjeopolitika dhe nga shumë rrashtime që mund të bëjnë vende ndryshme. Prandaj unë mendoj që
Edhe sfida më e madhe që ka sot Rusia, e parë kështu nga larg, ishte edhe një lloj mosbesimi, po edhe një lloj xhelozie, do thoja, e gjithë konjunkturës së shumë vendeve të zhvilluara, nëse Rusia do ishte në gjendje të organizonte një kampionat botëror dinjitos. Dhe në fakt deri tani nga komentet që ka, edhe FIFA është shumë e kënaqur me përgatitjet. Dhe Rusia bëri diçka që askush nuk e priste në fillim, ka shpenzuar mbi 9 miliard euro për ta përgatitur kampionatin botëror. Kjo ishte frika më e madhe, dhe do kishte mundësi që të bënte një gjë të tillë. Ke shifra dorim një kapitull veçantë se shifrat, se domethënë një gjë është e sigurt që ti çdo dy njerë në dy vjet që vjen këtu, o për European, o për botëror, i rrit shifrën në mënyrë të frikshme. Jo, kjo është shifra. Jo, është reale kjo që thua ti, po du them se sa shumë shifra rritën ke futbolli. Lajla, të lutem. Që fëse ke një emocion dhe ti kështu të lidhur me këtë... Unë jam brezë që s'më ka... Ose kalot dire ke vitet 90-ti që... Jam brezë më basë prishjes me Moskën. Në morëm drejtimin tonë pas taj njetë. Nuk kam, do me thënë, feeling personal. I madë kujtonë të me nostalgji filmat, sidomos. I më gjysh, që ishte nga stilisët më të mirë të kohës ti, ka qepur për zonjat e ambasadës, që ishin shumë të mbajtura, me një nivel shumë të lartë, standartë shumë të lartë, madje ato kujtonin... Ose, ju keni pasë dëshpinë gjithë me ambasadën. Në atë pelk, dhe një artiste, balerin shumë e njore koz, ndoshta Libishenska, një emër shumë... Zoica Hadjo? Jo, jo, ruse, kur ka ardhën Shqipëri, ka qepur disa veshje prap ke imgjysh. Sepse kultura asaj kohë, e mbas luftës, mbas u hapë dhe ambasada që profesori përmëndi, ishte e tilë që kryoheshin shpesh herë balo në eventet ndryshme dhe edhe paria e kohës merte pjesë në këto evente, por... Im gjysh, kishte edhe, si të thuash, dhe tyrën dhe fatin që të vishte zonjat, sepse a i ka stiluar dhe ka veshur vetëm zonjat, dhe zonjat ruse gjithmon i veçonte për stilin, për klasin e tyre, që a i kishte pasur fatin dhe ti njifte nga afer. Ndërsa, në raport me mardhënjen time, me atë lloj kulture, unë se kam pasur fare, madje, unë jam nga brezat që kur ne arritëm ke 8-vjeçarja që futeshe gjua e huaj, në hojtë fare rusishtja. Kërkonin gjithë frëngjisht, gradualisht, frëngjisht anglisht. Uam kapi anglishtja dhe isha shumë e lumë të për të. Jo si me thikë, gradualisht filloj të. Brezit arritit dhe në klasë 5, klasë 6. Pasta filloj të spostoj, shkoj dhe të frëngjisht anglisht. Uam kapi fare dhe isha shumë e lumë tërë që më kapi anglishtja me frëngjishtën, italishtën, ndërkoj e kësha fidu. Më ndjen dritur që atere se ti në e merë për komunista, në e përshemje, o që më rusisht. Mum ke West Orient, të unë jam nga përëndimi, këshu që në shumë aspekte... Alban Bushi, historia jo dhe personale me një lojtar rus, ke shëtitur gjysmën e Europës në futbol profesional, dhe qa ide ke kryuar për ta? Më stua që s'ke njofur, s'ke pasur rusë. Kam pasur një rusë anë një sfundi, po... E qa ide ke, do më dhe se me që burin pak? Sfondinerë më të ka që lojtari Dortmundit, të erit e Livadia Kosi në Greqi para 6-7 viteve, dhe ishim bashkë në bëmë. Se ti e nga ta që po i kryoj mardonit i ruaj në gjatë. Pa tjetër, kjo është e vërtet. Po, përgjithsi rusët, unë njofë si janë fort, janë tegër. Bile, kur po luni me tani me Bielorusin, sa në gjojë, dhe më thënë, rusisht dhe ata pak, dhe më thënë, me emocion. Kur flisi me njëri tjetër, dhe më thënë, dhe aty këtu në edhe në fushë me njëri tjetër, është një gjojë fort, unë më jepi përshtypje të fort. Unë e kam bërë dhe në klasë 5. E knaqja dhe rusit. Për ka tisë një filmin në 1905, shofin kjo se po mshetë mëntu. Kjo ka të rrelsi. Balë për balë, nuk në ndecën, e këtë gjuar përse. Falë Alban, falë që në frejë Alban. Më kryon për shtypjen edhe ekipi rus, mendoj që mund të kaloj dhe turin e parë, dhe mësën si që ka ndodur gjithmonë në bëktoj vendet dhe botërore, janë të karikuar shumë për këtë radhë, dhe mësën edhe Puti ka për punet vetë nga ana politike, dhe mësën që kaminati botërore vajtë atje, mësën ekipin e kam shumë të mirë, mendoj një mbështetjet vogël mund të aketë nga i gjithë publiku, mbështetjet madhe nga publiku, po edhe lojtarët janë maksimum dhe mendoj që do të kaloj turin e parë. Dësha të thërë dhe diqka. Profesor, më thyrë dhe diqka. Se kërë është viti i Skënderbeut. I vetëmi film që është bërë për Skënderbeun, është bërë me regjizor rus, me aktor rus, dhe hynë në ndofta në 10-20 filmat më të mirë të gjiruar në njerë në gjithë historinë e kinematografisë. Është e vërtet. Edhe konteksi... Dhe aktori rus, kërësor. Po, edhe konteksi historiki ngjarjeve është mbajtur me një ekuilibër goxha pozitiv, duke u mbështetur tek historiografia shqiptare, po dhe ajo botërore. Po kudo, edhe në fushën e teatrit, edhe në fushën e kinematografisë, baletit, muzikës, specialistë, po dhe të futbolit. Ju se mbani mend, ndofta mund të mbaj mend të profesor Civici, po fillimisht kostumet kanë qenë të tipit sovjetik.
Dinama asaj kohë i ka pasur mbathjet me një shirit këtu të bardha dhe me një shirit blu. Ndërsa mbrapa, jakët kanë qënë si jak marinari. Edhe ku vrapon të Stavri Libonja dhe Aleko Pilika i ngrije. Pastaj erdhen modelet ruse. Ta shika në ardhë këto prendimoret. Kemi gjë interesante. Kemi pas bërë Spartakiadat për një kod gjatë. Spartakiadat i kemi trashgim nga rusët, sepse ndërkohë që në perëndim bëheshin olimpiadat, që konsideroheshin evente sportive të burgjezisë dhe të personave të zgjedhur, rusët me simbol Spartakun, simboli protestës i revoltës kështu këtyre, organizuan Spartakiadat. Apo se origjina e Spartakiadat vjen nga Spartaku, interesant. Po, nga Spartaku. Dhe duhet ishte e kundra e kundërt e olimpiadave, jo sportistë zgjedhur elit, po çastëtorë sportive dhe masa. Dhe prandaj edhe ne, po edhe kinezët nga rusët e mbrojnë Spartakiadën që edhe ne i bënim çdo vit. Domthonë kemi edhe këtë si eveniment kaq të madh sportiv. Dy pyetje. Po. E para njërë, që mund, tani erdhi ke Rusia 2018, jemi në Rusi, që mund vizitohet në Rusi përveç mazoleut Leninit që është më i rëndësishme? Që ka një qështë? Unë nuk e mendoj të vizitoj Sankt Peterburgu, sepse Sankt Peterburgu është qytet unikal. Aha. Vetëm Sankt Peterburgu projektuse e lëndërtuse sepse kruj qyteti imperia. Sepse normalisht ka tjetër, për që ishte një qytet i vogël, avash. E ke vizituar dhe ti? Me vote, po. Soqi, shumë interesant, sepse gjithë e shqiptarët mendoj për Rusia, ftofet, borë, kur vizitoj Soqi, ti shofet palmat, ti shofet deti, mali, sepse jugu shqiptare. Shi. Po, plus gjithë Rusia është unikal, ka 106 vjetë nationalitet, 200 languages, ka shumë kultura ndryshe. Dishim gjuhë ndryshe. Gjuhë, po. Ka shumë kultura ndryshe nga jugu. Po ti kur Soqi, nga Moska Soqi janë 4 orë me avion, do se sërse janë? Jo. Tre orë, sigur. Me avion? Po, du e gjus. Po. Është një gjashtë e botës? Është gjithë shpërndarë. Qive, një moment interesante. Dhe pse këtu sot lokalizohet gjitha ere të Azia, të Rusia, sepse ideja është decentralizohet pak. Kuptoje, të zhvillim procesit turistike, gjithë botëm, nuk është vetëm Sankt Peterburg, Moskë, se Sankt Peterburg ka 3 milion turiste gjithë vit. 3 milion turiste gjithë vit, kjo është... Përdoret edhe në politikë dhe në Rusi, këdo, cari ose presidenti gjithë Rusive. Dhe thonë, Rusia vetë edhe Rusët e përdorin termi gjithë Rusit. Nuk është një Rusi në kuptimin si që në ndëmë në unitare, por ta që më është përndarë në kultura, në gjuhë, në evenimente, kjo ndështë ta e përnë një nga vend më interesante për ta njohur dhe për ta parë. Ti di që në atë kohë pati shumë martesa shqiptar-rus, këtë gjuar për këtë? Po, e di, unë martuar. Tani është kryer kjo moda, ti e martuar me shqiptarën. Unë martuar me shqiptarën. Ti e martuar me kusë shqiptarën. Pra është kryer kjo moda? Normalisht... Interesante, peqo. Shqipe, ka shumë... Vetëm unë martur me të gocë shqiptarë, sepse gjithë tjetër familje, kjo është gocë, rusët martur me të burë shqiptarë. Po, ka shumë familje. Ele rusët ka interes për Shqipëria. Rusët, Ukrajina, gjithë nga bashkia sovjetik, ti do shofë statistikë, gjithë vit numër turiste nga Rusia, Polonia, nga kjo Evropa lindur. Fjallia fundit për ty, qarë mendojnë rusët sot për Shqipërinë? Breziot, po edhe brezat e parë. Kur ti shkonë në Rusi dhe thua, unë punoj Shqipëri, që thonat? Unë pak u mërzitër, sepse sot nuk komunikoj duj shtetet fare. Pak komunikim, nuk e di pse, kjo është politika. Po? Politika shqiptare, politika ruset, sot pak tjetër ideologjet. Sepse pri para po, ka një kultur bashk, se fletë për teatr, për... Letërsi, muzikë. Muzikë, gjitha. Kjo është një baza. Qartë. Ele, për zotë, shqiptarët me hafër të ruset gjithë tjetër evropiane. A të themë unë Aleksandrit atë që nuk e di? Ta thotë presori? Po. Ha presori. Që përse nuk shkojnë? Ditën që Rusia do njohë i Kosovën, do ndryshojnë mardhënjet. Top, qo e këtë lajmë atje. Qo, direkt i laik Rusi nisu, nisu Rusi. Qo lajmë. Unë jam dursak, jam dursak. Hajde këtu të parë botërorit, ta nisim ndryshë. Në Amerika në është njërojë Kosovë. Po s'ka përru me kajtë, se ne kemi të dërguarin tonë, Peqo. Se kemi Anatoli, por në përru. Më vjen mirë që ju përpikjeni të amësoni Shqipen, po duhet dini që përkëthysët shqiptarë të rusishtes janë nga përkëthysët më të mirë. Duke kërkuar kote fundi diçka për një ish profesorin tim, Petro Zhein, profesori e njef, është një nga mendimtarët më të mëdhenjë shqiptarë, zbulova që profesor Konstantin Leka, që është një studius edhe që
më vjen keq se kur isha në kryeministri nuk arrita dot ta ndihmoja që ai të merrte pensionin e veçantë, ai e meritonte. I kërkoi ndjes publike këtu. Ai kishte zbuluar në arkivën e tij që në vitet 60-70 Petro kishte përkthyer fshehta, se atëherë nuk lejoi një 40 faqe të tokat e qara të Sholohovit, po një përkthim brillant. Edhe Dostojevski është përkthyer në mënyrë të shkëlqyer në Shqip nga Doksani, dhe ne kemi një numër caktuar studiusësh që një, për shembull Jorgo Blaci është përkthyesi më i mirë i Pushkinit. Jo, do ta di. S'kemi kohë, s'kemi kohë kuptimin që kemi historisë. Nëse ju doni të afroheni me ne, duhet bëni dhe ju apa. Unë njoh një vajzë shqiptare. Më fal, një vajzë shqiptare që jep lajmet sot ke Radio Moska, Diana Dyrzi, ndërkohë kur 50 vjet përpara e jema jepte lajmet rusisht në Radio Tirana. Ka historitë përbashkët, po do kthehemi ke futbolli. Ne themi që pretekstet e futbollit bëm një lëvizje, po tani ne kthehemi prapë ke futbolli dhe miku ynë, korrespondenti ynë special për një muaj në botror, është në Moskë Anatoli Mirbroma. Mirbroma Edi. Temperatura në Moskë. Jemi të shqetësuar, si është koha në Moskë, temperatura? Atëre, u përkishtua shumë javën e kaluar, por sot tani për tani po për mirësohet dhe kemi afër 18 gradë, mendoj. Javën e ardhshme do të kemi verë, në fund të fundit, do të vi në Moskë. Shpejt një përshkrim, a kanë zbritur skuadrat për pjesëmarrëse në botror, si është situata, çfarë ka ndodhur me yjet kur kanë zbritur në aeroport në Moskë, si janë pritur, shpejt e shpejt? Atëre, kemi disa skuadra ekipe kombëtare që kanë ardhur në Moskë, edhe në disa qytete të tjera. Për shembull, në Soçi kemi në Gjilinxhik skuadrën e Islanda, në Krasnodar kemi ekipet kombëtare nga Spanja, edhe Volgograd, Ekaterinburg. Do të thonë, pothuajse të gjithë skuadrat, ekipet kombëtare kanë ardhur në Rusi. Qa janë tre ushqimet kryesore që dojnë tifozët gjatë tyre ditve, se dhe tre dit i ndajnë, qa do kërkojnë në Moskë, shpejt e shpejt? Qa di sugjerojnë? Qa do të kërkojnë në Moskë? Do të kërkojnë ushqimin rus, por përshkak të kufizimeve ushqimore, edhe përshkak ato shkak që shumice i ekipëve kombëtare do të kenë kuzhinier nga vendet e tyre. Por tifozët duhet të provonin pa tjetër brini ruse, në gjajnë petullat shqiptare, janë më shumë kjo është pyriogu, është, po si është e mbushur? Po. Mënyra më e mirë, që kanë të mira. Mënyra më e mirë që ekziston në Rusi, duhet të hash me havjar të kuq. Në rast se keni shumë para me havjar të zi. Kahen shumë mirë edhe me liko, me reqel, janë shumë të shijshme. Pastaj keni edhe pirogi rusët, nuk e di që keni shijuar në jetën tënë. Kjo është pirogira, kjo? Pirogi, po. Janë lojet e ndryshme të kekave, gjajnë kekat, bureket, lakror, përshëndetje korqe. Por në fakt, ka shumë lojet tradicionale me mbushje të shumë lojshme. Ka rastigaj, qukët rastigaj, është një pirog, qukët rastigaj, kulibjaka, dhe jo vetëm. Edhe... E treta, qa është kjo e treta? E treta është një supë, një supë verore, ndoshtë kanë një nga pjatat më të famshme në Rusi, si që kahet okroshka. Okroshka? Okroshka. Po, kjo supë kahet vetëm në periudhen verore, ku do në ftoht, është një supë të ftoht, baza e të cilis është kvas ose kifir. E di një kvas, apo jo? Qartë, po, jemi qartë. Kvas të fakt është pija analkolike, po, i gjashme me birë, por pa alkoholë. Përduar prej malti, prej bukës, ka disa variante. Edhe kemi edhe kefir. Oke. Mund të kemi edhe kefir, bëronde po. Oke. Anatoli, nesër është një fest kombëtare, qarë është kjo fest e rëndësishme nesër që është dy ditë para botrorit? Po, është fest e Rusis, në fakt. është një fest moderne, që kemi që nga viti 1992. A i vit të miratua deklarata për sovranitetin rus du vjetë më parë, në vitin 1990, dhe mund të një pak shokim tani në qendrë të Moskët tribuna,
kemi tribuna këto ditë në Sheshin e Kuq, por nuk janë kushtuar kampionatit, janë për këtë fest, për festën e Rusisë. Anatoli, mos kujto që i vetëm ju jeni të përgatitur atje dhe ne kemi marrë një mik rus i cili do të përshëndesin në rusisht. Zdravstvujte. Zdravstvujte, zdravstvujte. Ai, çamakut, i çamakut. Ë, lala babi. Përshëndetje. Revolucion diplomatik. Ju përshëndet. Mbylleni tani thoni natë mirë njëri tjetrit, takojmë tetën, thuaj çik rusisht. Ну, вы так и не сказали, какая погода. Да, я так понимаю, что еще прохладно. Погода сегодня уже хорошо, уже плюс 20. Сотка вообще. Ну, значит, надеемся к началу чемпионата будет замечательно. Стоп, сочли коды. Стоп. Надо не подтяпоем до такой митей, на кто, мирупавши. Сотка вообще на мир, сотка. Айда, шендет, мирупавши. Имеем функцию и песни. После, лев шум-то русаться. Тате, можем и сами профессори. Кипас на истории русы? Я. Që është ka jo, ka që e thatë, se ka kune i rusë, rusë, ne i shkriptarë rusë që t'ka bërë për vete, ne i qehovë, ne i gjë nga këto. Me rusë të si gjë, asë i lej. Pjesën e dytë, dashur miq, me historinë e futbolit, dhe kemi, zonjën Pernaskën për Hollandën, të gjitha ta nostalgjikët e 74-ës, këtu. Këtu jemi. Zotërin këtu që ka një mal me pa drejtësi që janë bërë Anglisë, dhe vari mund t'i shpëtoj, a i vari, jo, vari. Tifozë e Gjermane, ka ardhë Enkas për të mbrojtur Gjermanin. Peqo është supervizori për gjithë. Në këtë tifozë, Gjermane, në këto skuadrat, kur mungon Shqipëria? Unë me Italinë jam këshu, pa mungon me Italia. Kur mungon Italia, zemra, ku shkon? Po, them se favoritën Gjermanët. Gjermane. Qëndroni me te, këthemi vetëm për një minutë. Mos u largoni.